Mos i falni më, Shqipëria ka kryepun me këta. Vetëm jo, jo. Shkatrojnë për zgjedhjet e ministrit, i cili tha. Po pra po, zgjedhjet e ardhshme, patjetër. I cili tha që gjitha janë thjeshtë thashë theme sponsorizuara, madje shkoi deri aty ashtu si Ulci Manja sot tha, ne nuk kemi vendi korruptuar e kriminalizuar se ndoshta do vinin 10 milion turist, etj etj. Por faktet, Charles McGonigal është dënuar nga një gjykatë amerikane. Për herë të parë, pra është fakt, provë, gjykatë është dënuar ai, lidhur me një korruptim që byron, dilte nga zyra e kryeministrit. Generali italian Lisi, fakt, e pranoi vetë me gojën e tij, ka marrë një dhuratë nga një kriminal shqiptar në Shtetet Bashkuara, i cili, kujdes, kujdes, është aktualisht në hetim dhe në Belgjik, këto ditë që po flasim, ajo dosje e famshme, pra është vendim gjykate, nuk jemi ne. Vazhdojmë tutje. Fakt, doli sot nga ky dokumentari që i dini këto gjëra, unë nuk e dija, që një ish kryeministër italian, po dhe një ministër italian, bë kanë biznes në Shqipëri. Fakt, i kemi dëgjuar më përpara, Olafi para disa kohësh, Olafi, për ata që nuk e din, është zyra e Komisionit Europian Antikorrupsion, nxori që një vilë e ish ambasadores Vlahutin, ishte te e fryrë me 1.5 milion euro. Pra, këtu janë vendime gjykata, çfarë përmenda pak më parë? Institucion administrativ ligjvënës, le ta quaj kështu, kanadez, i ka revokuar licencën zotit Hysa, i cili, me sa duket, në Kanada rrezullu lidhur me këto kartele. Por në Shqipëri, a i kemi investiguar këto vendime? A kemi në shik? Fakt, ka një vendim në Francë për personat e përfshirë drejt për drejti në vjedhjen kriminale të votave në Shkodër, ku këto individ kanë marrë statusin strategjik. Pra, nuk janë hamendësime, nuk janë thashetheme lokalesh apo gazetarese. Këtu flasim për rënjen e shtetit dhe mjerisht, termi që sot përdoret mbar kontinentit është narkoshtet. Dhe e keqja është banalizuar kaj shumë sa që ne themi e dim, po le mu ta falim këtë, po s'ka gjë, kemi parë më, po jo më sepse kemi bërë një inflacion të të keqës, sa që nesër humbja e mandatit të kryetarit opozitës, arrestimi deputetëve, pa një akuzë konkrete, ku një gjyqtare fakt ka ndruar tre herë emrat, është fakt, pra gjyqtarja fakt ka ndënuar tre herë emrat, dhe është përjashtuar nga Greqia, dhe ajo vazhdon si patkeq për të dhënë vendime në thonjza morale të drejta, dhe asgjë s'ndodh, e po këtu, e ripërsëris, jemi në një absurd diktatorial që e largon Shqipërinë dhe ja ku jemi sot. Kosova flitet ka më shumë banorë se Shqipëria. Dhe shqiptarët po largohen me qindra mira, kemi më shumë se gjysmën e qyteteve që kanë më shumë vdekje se lindje. Pse? Sepse e gjithësha është një, dhe do përdor që ta mbyll fjalin, e kam menduar shpeshherë këtë konceptin. Ju që e keni jetuar kohën e komunizmit, unë e qyktoj njëoj, le ta quaj njëoj piramide autokratike. Vjen një moment si piramida, që nëse merr tjetër rrë, do vi një moment, do vi maja skeku, mbash do bi gjithë kështjeva. Kështu është sot Rama. Bleu mediat, basi bleu mediat, bleu edhe përfaqësues të opozitës, bleu gjyqtarët, bleu sipërmarrës, bleu dhe përfaqësues kopjit ndërkombëtar, Charles McGonigal është dënuar. Dhe tani jemi në një pikë, nuk po rrinë në këmbë, është piramidë. Dëgjoj me vëmendje, është piramidë, po jo pra është shtëpi e maja. Kush po e bën? Tani që po ja pra te kjo do dal. Dhe tani pikësh është maja kush është? Ja, edhe një herë, ja ta çoj pra deri në fund. Dhe maja kësaj piramide është pikërisht ky paraja e krimit, e cila tani më doli sheshit dhe partnerët ndërkombëtar, të cilët po dhe mbështesnin dhe me dashamirësi ideologjike, sociale, të majtë e kështu me radhë, tani kuptojnë që ky nuk ka mas ideologji, që ky çohet në mëngjes i majtë, shtrihet në darkë i djathtë, por mos thënë ekstrem i djathtë, ky çohet një ditë shqiptar, një ditë çohet pro grek, një ditë pro turk, një ditë pro italian, një ditë anti grek, një ditë anti italian, është njeri i cili po përpiqet dhe është maja piramidës tani më, për ne ju në pushtet me zorë. Unë besoj që i ka arë fundi. Qartë, tani, të këto fakte dhe natyrisht e hap bisedën, sepse më intereson ajo pjesë që dhe që në fakt po ngulmon edhe Poli në këto momente, dhe më dhëmë, pse që ndronë akoma me gjithë të fakte që përmënde ti, pre si do thoshtë u odhe dhe njerë shumë mish në zgarë. Po, të shikojmë ca fakte tjera. Është fakt që kryetari që ju e quani kryetari opozitës, përveç se është në arrest shtëpie, është një person i shpallur non grata për korrupsion, të qenësishëm dhe
dhe për minim të demokracisë. Po, dhe kërkon dosjen, është publikuar dosja? Le le tani dosjen, apo flasim për faktet. Po, është fakt që Escobari u hoq nga dosja e tij sepse Livesh kishte sponsorizim nga Serbia? Po, është ky fakt? Ore, jemi në një fakt. Është ky fakt. Po mira, mira, jemi në një fakt. Po, për fakt që bëj debat. Ato që the ka dhe po mirë, unë të dash kundër argumenta për atë. Domethënë, jo po, s'ka vetëm gjyqtarë tjetër. Mirë, po ta lë vetëm me këtë fakt. Keni një person ongrata në krye të opozitës, i cili me sa duket nuk ka shanse t'i ngrohi marrëdhëniet e tij as me Shtetet Bashkuara të Amerikës, as me Bashkimin Evropian. Personi që bënte dosjet e nongratës është dënuar për fabrikim e dosjeve. Është vërtet, është flas tani. Me Goni Gali nuk ka bërë dosjet e nongratës. Edhe një herë, me Goni Gali është dënuar për dosjen shqiptare. Mos shko deri aty. Mos shko deri aty. Ne nuk kanë quhet ky që deformon publikun. Publiku që na ndjen, lëre dosjen e nongratës. Çfarë me Goni Gali është dënuar? Lëre dosjen e nongratës. Fakti mos fabrikoti tani. Nuk po fabrikon. Nuk ka lidhje me nongratën me Goni Gali. Goni Gali është dënuar në SBA për fabrikimin e dosjeve. Jemi përballë këtij fakti madhor, vetëm në opozitë. Si do të mohojmë këtë? Jo, edhe një herë. Po mund të pranojmë cilën demokraci pranohet që kryeministri i një vendi korrupton agjentë FBI-së? Në cilën demokraci pranohet që kryeministri, një general italian, del publikisht dhe thotë po ka marr trua nga një kriminal ndërkombëtar, por unë se di se kush thon gjë agaçi. Ku jetojmë? Mirë, më mirë, tani edhe një herë. Ti i dhe gjithë është e pranueshme. I dhe të gjitha faktet e tua dhe unë s'po merr me kundërshtimin e këtyre fakteve. Sepse janë pamohueshme. Nuk po merr me kundërshtimin e këtyre fakteve. Falenderoj, tërhiqem. Domethënë, çfarë do të them? Do të ta shtym bisedën përpara. Falenderoj, tërhiqem. Ndryshe, do rrim në një. Ik, nuk i kthejmë këtyre fakteve. Do rrim në një vend. Pra, nuk po merreni me analizën e fakteve, po merrem me paraqitje faktesh. Iku, i kalojmë. Kto janë faktet e tua? Kalojmë. Shumë të rënda. Kalojmë. Çdo qeveri normale do kishte rënd. Kalojmë. Dje, jo nesër, apo jo, me këto faktet e tua. Dhe si shtregova, partneret ndërkombëtar ndikojnë në mbajtjen e këmbëve të lideramës. Pyetja e vetme dhe e thjeshtë që un kam në këtë rast dhe ta zgjerojmë bisedën është pse nuk që nga e mundur për të rënë kjo qeveri dhe ky kryeministër me të gjitha këto të zeza që paska, dhe përse ky popull nuk deli gjithja atje, po dalin vetëm ata 50 vetat e shkret që i keni sa te bashkia, sa te parlamenti. Këtë pyetje të thjesht kam unë. Pse ndodhe gjitha kjo? Çfar po ndodh që ky vazhdon që ndron? Fjali, ke qenë student i 90-s? Po, jo, kam qenë gjimnazist gati për student. Po s'ke qenë prap. Edhe atë kam qenë atje lart, më ska rënë si ishin atë 3.3 biles dhe studentët ishin si ishin 50 në fillim. Që do thotë, në diktatura. Po akil aty se precin e kemi këtu dëshmitar dorës parë. Pikërisht, dhe ai thotë shumë mirë, sot kemi një situatë në Shqipëri, ditën e hënë aty u mbush qyteti studenti me qytetar Tiranës. Dhe kështu që sigurisht që do thotë, ne do të shkojmë drejt me 20 shkurt, me 7 korrik ka qenë gjithë Tirana në shesh, po ju zoni të shikoni këto gjëra, sepse ky është televizioni shtetëror shqiptar. Po çlidhje ka, tipo fletritori ti ka qenë dhe ishte deputet socialist, po i ka këto gjëra. Dëgjoj tani. Atë flasim për fakt. Ti je duke folur këtu tani. Po pra, pse për fakt të diktatura këto janë. Një sekond tani, lutem. Po pra, 20 shkurt, tani, ki ishte një pesmarrje rekord. Edhe njëherë. Popull i Tiranës po del. Ti decencën që të 20 shkurt çfarë ishte? 7 korrik çfarë ishte? Të respektosh vendin ku bën bisedën. 550.000 vota. Je duke folur në këtë televizion dhe përzihen 1000 gjëra që s'kan lidhje fare. 550.000 vota u morën. Ja pra çfarë? Ti po thu 50 veta, po thënë demokracia kjo është janë votat në kushtet më kritike. Pa vulën, pa financa, pa komisione, e kështu me radhë, ku i morën 550.000 vota. Dhe madhë shifra buzën. Po mirë më zdoni, zdoni gifti këtë, po zdoni gifti këtë, po mos pranoni asi fakta të që një themun. Kështë kandidat tjerë. Pyetja e thjeshtë është vetë një. Se kjo qeveri që ndronë në këmbë.